I vetmi ndryshim që kam parë ishte që un hyra me frikën që si do përballem, domethënë jo me frikën se sa më shumë me atë pasigurinë që do mpranojnë, do mpranojnë, se pa ta dëgjuar shëgushën që thoshte që duhet të të pranojnë, pastaj të të afrohen. Mm-hmm. Sepse kam përshtypjen që e kuptojnë, ata e kuptojnë momentin e personat që kam përballe, e kuptojnë menjëherë se i do apo jo. Momentin që unë hyra, do me thënë, impakti parë ishte, oh, ti e aktore që të kemi parë në filan film, nuk e di, as vetë se kam parë atë film dhe ata më këshin parë, mm-hmm. dhe ishte shumë e thjesht të punoje, se sa me fëmi që kam punuar që janë të mërësisht të përkodhelur, të mërësisht të padëgjushëm, kurse këta kanë një disiplin të adhurushme. Të adhurushme. Dhe me thënë dhe të falin një dashuri që nuk di, dhe me thënë Belkiza ditën e fundit që ne kemi mbaruar shfaqjen, thoshte unë do vinë në shpinë tënde. Unë nuk do shkoj më në shpinë time, sa do që mamaja i thoshte, po si do më lësh vetëm, apo i ati, si do më lësh vetëm, jo, unë do iki me mbretëreshën e dëborës.